Ka pat në një moment në lidhje me çështjen doshi, se këtu Zoti Bylykbashi me të drejtë na përdor pak edhe këtë forum për të përsëritur ato që janë mesazhe të rëndësishme për zgjedhjet, shit blerja, nëse çfarë, administrata publike, po Odiri, standardet, një pjesë e cila janë dhe meritë e tij. Domethënë, ligji i dekriminalizimit është meritë e Zotit Bylykbashi, në të cilin nuk shihet penges, duam apo s'duam ne, për Zotin Doshi, i cili ka me gjas, ka një ndales për të hyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për krimet supozuara të korrupsionit dhe kujtës së tij. Ne kam kuptuar unë. Prit, një sekond, ndalim, ndalim specifike me një gërm specifike exact, të kodit exact. Të ligjit dekriminalizimit, që është ndalimi nga një shtet i Bashkimit Evropian ose nga një shtet, nga Shtetet e Bashkuara, Kanadaja apo Australia, pra dëbimi dhe ndalimi për të hyrë në një shtet të tillë.